Parashikimi i motit në RTSH. Moti sot dhe nesër. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Ju njoh me kushtet sinoptike në Radiotelevizionin Shqiptar duke analizuar atmosferën në nivel europian. Europa perëndimore po ndikohet nga zone zgjeruar me presion të ulët atmosferik, ndërsa mesdheu vijon të jetë në ndikimin e ajrit të nxehtë afrikan, ku pritet moti qëndrueshëm në fillimin e javës. Pra në vendin tonë për orët e mbrëmjes do të kemi kthjellime dhe vranësira në jug të pasuara nga reshje të pakta. Temperaturat regjistruan vlerat e larta në zonat malore 12-22 gradë, zona qendrore 14-28 gradë, bregdeti 16-25 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e hënë, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta. Temperatura do të zbresi 9-12 gradë në mëngjes, 21-24 gradë në orët e drekës. Në fillimin e javës, në vendin tonë, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira mesatare, kryesisht në zonat lindore. Era do të jetë lehtë nga kuadrati jug perëndimit me shpejtësi 8 metër për sekondë dhe dalgëzim të forcës 3 në ditë të hapur. Temperaturat do të jenë me rritje në mesditë. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, duke ju lënë në shoqërinë të programit në vim. Rajoni nesër. Europa nesër.